Le të zgjidhin një ushtrim për njësimin e entalpis me anë të ligjit të Hesit. Konkretisht, qësasi nxehtësie çlirohet kur digjen plotësisht 5.6 litër metan të matura në kushte normale. Atëherë, si që shohim nga të dhënat, kemi të bëjmë me një substancë organike si që është metani. Dhe nga djegja e plot e një substancë organike nënkuptohet se karboni që ajo përmban shndërrohet në gaz karbonik, kurse hidrogeni në ujë. Pra në rastin konkret, djegja e plot e metanit do të çojë në formimin e dioksidit të karbonit dhe ujit. Atëherë, kjo është një dhën që ne në ndihmon të hartojmë barazimin termokimik. Pra, hapi parë, hartojmë barazimin termokimik. Dhe kemi, pra, metan plus 2 mol molekula oksigen është e barabart me dioksid karboni plus 2 mol molekula uji. Atëherë, na kërkohet të gjejmë entalpinë e këtij reaksioni, pra sasinë e nxehtësisë që çlirohet për këtë reaksion. Duhet të gjejmë, pra për 5.6 litër metan, por fillimisht duhet të gjejmë sasinë e nxehtësisë për reaksionin. Sasia e nxehtësisë që çlirohet apo entalpia, e shënojmë me delta H, dhe duke qenë se e kemi të panjohur, e shënojmë delta H është e barabart me pikpyetje. Atëherë, si do të veprojmë për të gjetur entalpinë e këtij reaksioni? Për të gjetur entalpinë e këtij reaksioni, do të mbështetemi tek rrjedhimi i dytë i ligjit të Hesit. Por çfarë thot rrjedhimi i dytë i ligjit të Hesit? Atëherë, rrjedhimi i dytë i ligjit të Hesit thot që entalpia një reaksioni është e barabartë me diferencën e shumës së entalpive standarde të formimit të produkteve me shumën e entalpive standarde të formimit të reaktanteve. E thënë ndryshe, pra delta H-ja do të jetë e barabartë me energjinë e produkteve minus energjinë e reaktanteve. Dhe në rastin kur energjia e produkteve është më e madhe se sa energjia e reaktanteve, vlera delta H-s do të jetë pozitive. Reaksioni në këtë rast është endotermik, shoqërohet me thithje nxehtësie. Dhe e kundërta, kur energjia e produkteve është më e vogël se energjia e reaktanteve, vlera delta H-s do të jetë negative. Në këtë rast reaksioni është ekzotermik dhe shoqërohet me çlirim nxehtësie. Çfarë janë entalpitë standarde? Duke qenë se i përmendëm, pra, tham shuma e entalpive standarde të produkteve minus shumën e entalpive standarde të reaktanteve. Entalpi standarde formimi quhen entalpitë e reaksionit të formimit të një moli substancë, duke u nisur nga elementet përbërës në trajt të substancave të thjeshta me të qëndrueshme në kushte standarde, pra në temperaturën 25 gradë Celsius dhe trysnin një atmosferë. Atëherë, hapi i dytë, pra, gjejmë entalpinë e reaksionit. Pra, do t'a gjejmë, si që thamë, më mbështetur të rrjedhimi i dytë i ligjit të Hesit. Dhe mbështetur të kë rrjedhim, do të kemi delta H-ja, do t'jetë e barabart me delta H e dioksidit të karbonit plus 2
që shumë zën, delta, h, e ujit, minus, delta, h, e metanit, plus, 2, që shumë zën, delta, h, e oksigenit. Pra, siç e tham, nga rrjedhimi i dytë i ligjit të Hessit, delta H do të jetë e barabartë me shumën e entalpive standarde të produkteve minus shumën e entalpive standarde të reaktanteve që i kemi tek barazimi termokimik. Atëherë, për të gjetur entalpit standarde të substancave të reakcionit në fjal, do t'i gjejmë tek tabela përkatëse me të dhënat e entalpive standarde të substancave. Dhe i nxjerrim nga tabela dhe kemi delta H e metanit është e barabart me minus 393 presje 5 kJ. Delta H e ujit është e barabart me minus 285 presje 8 kJ. Delta H e dioksidit të karbonit është e barabart me minus 74 presje 86 kJ dhe delta H e oksigenit është e barabart me 0. Atëherë, pra delta H e oksigenit në këtë rast është e barabart me 0 sepse oksigeni është substancë e thjesht, e cila, substancat e thjeshta, pra, të qëndrushme në kushte standarde, e kanë entalpin e formimit të barabart me 0. Atëherë, bëjmë zëvendësimet për katëse, nga të dhënat pra që nxorëm nga tabela, dhe kemi delta H-ja, është e barabart me minus 393 presje 5 kJ, që është pra entalpia standarde e formimit të metanit, plus 2 që shumë zën, minus 285 presje 8 kJ, që është entalpia standarde e ujit, minus 74 presje 86 kJ, që është entalpia standarde dioksidit karbonit, plus 0, duke qenë se entalpin standarde të formimit të oksigenit e kemi të barabart me 0. Atëherë, në këtë rast, do të kryejmë veprimet përkatëse matematikore dhe nga veprimet përkatëse matematikore do të na dali delta H-ja e barabart me minus 890 presje 24 kJ. Pra, delta H-ja është e barabart me minus 890 presje 24 kJ. Atëherë, në këtë rast, kemi gjetur entalpin e reakcionit. Pra, dhe nga reakcioni, si që shohim, kemi një mol metan që digjet. Por, në kërkes, në kërkohet të gjejmë nxehtësinë që çlirohet kur digjen plotësisht 5 presje 6 litër metan. Pra, na duhet që tani të kthejmë sa mole janë 5 presje 6 litër metan, që më pas të përcaktojmë sasinë e nxehtësisë që çlirohet
kur digjen kaqmole, sepse sasia nxehtësisë delta h-ja është për reaksionin, dhe në reaksion kemi 1 mol, si që shohim, pra kemi 1 mol metan. Pra, hapi tjetër është njësojmë numrin e moleve metan që përmbahen në 5.6 liter. Në 5.6 liter metan pra. Atëherë, si do të veprojmë për të njësuar numrin e moleve që përmbahen në 5.6 liter metan? Atëherë, me 5.6 liter metan i kemi të matura në kushte normale. Dhe vëdhimi molar është vëdhimi që zë një mol substancë në kushte, një mol substance gaz, pra në kushte normale, që është e barabart me 22 presje 4 liter. Pra, në rasin konkret, një mol metan ka 22 4 liter në kushte normale. Tani ne duam të gjejmë, po në 5 presje 6 liter, sa mole metan janë, atëherë do të zbatojmë formulën që është përgjetjen e numrit të moleve nisur nga vëdhimi dhe vëdhimi molar. Që kemi, n-ja është e barabart me vëdhim për mbi vëdhim molar. Që ky vëdhim molar, pra thamë, është i barabart me 22 presje 4 liter për 1 mol. Pra, 22 presje 4 liter për 1 mol. Atëherë, bëjmë zëvendësimet për katëse. Në vend të vës, vendosim 5 presje 6 liter, pra sepse kemi 5 presje 6 liter, vëdhimi molar e kemi 22 presje 4 liter për mol. Dhe nga veprimet përkatëse matematikore do na dalin e barabartë me 0 presje 25 mole. Pra, në këtë rast kemi në 5 presje 6 liter metan kemi 0 presje 25 mole. Atëherë, hapi tjetër do të jetë të gjejmë sasinë e nxehtësisë që shlirohet kur digjen 5 presje 6 liter metan apo 0 presje 25 mole. Atëherë, gjejmë sasinë e nxehtësisë që çlirohet kur digjen 5 presje 6 liter CH4 në kushte normale ose 0 presje 25 mol CH4. Atëherë, ndërtojmë raportet dhe kemi. Atëherë, 1 mol,
CH4. Sasia, pra kur digjet një mol CH4, sasia nxehtësisë së çliruar është minus, ja, nga të dhënat, minus 890 presi 24 kJ, minus 890 presi 24 kJ. Po kur kemi 0 presi 25 mol, pra, x. Nga kjo, sjell që x-i do t'jeti barabart me minus 890 presje 24 kJ, që shumëzon 0 presje 25 mol. Përmbi 1, të cilën nuk është nevojshme, pra ta shanojmë, dhe do të na dalin nga veprimet përkatëse matematikore, pra nga shumëzimi minus 890 presi 24 me 0 presi 25, x-i do të na dali i barabart me 222 presi 56 kilo gjaul. Pra, në këtë mënyrë kemi njësuar sasin e nxehtësis që çlirohet kur digjen plotësisht 5 presje 6 liter metan të matura në kushte normale. Dhe kjo sasi është e barabart me minus 222 presje 56 kJ. Si që shohim, pra, duke qenë se vlera e delta hës në ka dalë me vlerë negative, kuptojmë që edhe reakcioni është egzotermik.